A pranon ju sa Liberation si kandidat, se gjithë dilema nesë do vej këtu. Dhe ju mund të mbeteni 8 muaj këtu. E kuptova, nuk besoj s'do ngelemi 8 muaj aty. Vishë edhe nuk mbeteni më po. Kjo është një pyetje shumë rëndësishme. Kjo gjë, absolutisht, kjo gjë ka ndollur... Dhe më mirë se ti nuk përgjigjet njëri kësaj. Po, ka vetëm... Se ti i more ata, jo i more se ata i... Ka vetëm... Ka në dojgjejnë e vetë të gjithë, u bashkuat e të gjithë. Dhe bëm shumë... Unë isha dje, për shumë dhe me një grupë të... Kja në fare afërti. Dhe dje e parë që i pyta ishë, rrë doktori, do bëhet tani, do jetë prapë kryeministri, do bëj, do luftoj për këtë gjesë, se po luftoj doktori, doktori ishtë aty. A jeni dhe akort ju me këtë punë? Dhe që të vazhdojni pastaj? A sjeni? Po sjeni, sjeni, po jeni, jeni. Së pari interesit gjithve ne, përfshirë zotin Berisha, është fitoria e partisë demokratike. Nuk kemi hyrë në detaje se kush do tjetë ekipi me cilin do t'i drejtojmi qytetarëve në zgjedhjet e 2025-s, sikur nuk kemi hyrë ende edhe në detajimin se me çfarë alternative do t'i dalim qytetarëve për zgjedhjet e 2025-s. Pra s'kemi një përgjigje. Do na jepni pak më shumë kohë, kemi humbur e di shumë kohë nga përçarja brenda. Ju doni më shumë kohë që të kuptojmë se çfarë do ndodhë, do të jetë doktori që do ta kryesoj këtë, do të jetë do të saktoni një kryeminist tjetër. Ore ti Gazi personalisht ti je një individualitet aty tani. Keni çiko roli tënd, jo të jemi çiko, ti jemi të hapur dhe të qartë dhe të themi të vërtetë atë thjeshtë. Një nga njerëzit që kontriboi fort që të ndodhte kjo dhe që e bëri, që realizoi këtë detyrë, jeni ju, ti. Kam dhënë kontributin tim. Po të rëndësishëm, të rëndësishëm, se unë i njohë dhe atë tjerë, tani kam ullur, jam biseduar në studio, jashtë studios, tani, kontributori number one për këtë problemi e ti, pik. Tani, ti o zotri, je i qartë që doktori tani, që ju të fitoni zgjedhjet, do tjetë kryeministre për ja. Ju se kini këtë, do një kohë ta biseduar. Jo, ajo që unë po them është që gjithë do të punojmë për një projekt fitues të partisë demokratike. Projekti fitues kërkon ekipin alternativën. Nuk kemi hyrë diskutojmë këto detaje ende, sepse ky bashkimi joni brënda strukturave të partisë demokratike ka vetëm një javë që ka ndodhur. Nëse të kishim hyrë në këto... Në jemi një vend shumë e çuditshëm, shiko. Nëse gjitha studiot televizive gëlojnë këto gjëra tani, dhe thuhet kjo. Mi po ju duhet saksojnë në këtë pikë. Për shumë, del të studioja e kolegu tonë, Bendi Fevziut, del njeri, personajin nësishim që punon këtu a i është, batona gjiho bushat, edhe thatë të zhjithë Zamir Manja, konfederata të zhjithë atë kandidat si Trumpi, po thuet tani në rolën e Trumpit. Ti e pranon këtë, për shumë, zamon ose një tjetër. Unë besoj që ditëm ku batona gjia do caktoj kandidatin e PD-s për kryeministër, gjithë ne që jemi në PD-s sot do duhet shkojmë në shtëpi. Do me thënë, kjo nuk ndollë dhe nuk ka... Jo, e ka disa kohë që ka të nejë. Ndollë pa lërfare tek asë një emër. Unë besoj shumë të përgjeshmëria e struktura drejtuese të partisë demokratike për të vlerësuar momentin ku ndollët sot PD-ja dhe opozita. Por e ti jemi me shaka, po za mua mund a marta e qëte mu, e. Dhe interesi jon i përbashkët që ta bëjmë partinë demokratike fituse. Për këtë do duhet punojmë gjithë, për këtë do duhet tregojmë gjithë të përgjeshëm, dhe për këtë do duhet bëjmë gjithë më të mirë. Nuk kam besimin e plot. Për t'ja ullën kolegve, ja një sekund, jo. Të treja këto do... Për t'ja ullën këto dy pyetje, kolegve, unë kam... E që kam për batonin që mos ke... Jo, jo, pa e përmenda unë nga që a i të ka thënërë se... Po, ideja do me thënë që batonin nuk po themi është një nga mbështetësit e partijë demokratike dhe do duhet pak më i rezervuar të propozimet ti prandaj do t'ja lesh kohë, ose mund të shkoj edhe një muaj para zgjedhjeve kjo punë dhe pastaj ketë problem. Prandaj ne duhet dalim nga ky debat dhe do duhet bëjmë atë debat. Por debati më i rëndësishëm se sa vula është ajo gjëja që ti u shmange pak më para. Pra roli sa Liberishës, ajo është më e rëndësishmja. Tashin, unë e kuptoj shumë mirë që ti nuk do të përgjigjesh. Nuk ka përgjigje. Është pyetje e vështirë. Por mund të pak të mund të ndash nëse vendoset që Sali Berisha do jetë kandidati i PD-s për kryeministër. Ti do t'i bindesh këti vendimi? Unë do t'kem qëndrimin tim në raport me se cilën çështje brenda partisë demokratike, pas një diskutim në pavarësi të plot, nuk e kam quajtur
kod bashkim në diversitet, edhe zoti Berisha në mënyrë të vijushme konfirmon. Në diversitet jemi ne të gjithë këtu që ndaj mendime të ndryshme, por ju spini un po shumë diversitet, por çështjet e caktuara ne kemi rënë dakord që do të vijojmë të ndajmë mendime të ndryshme. Është një debat apo diskutim i parakoshëm. Do t'jen strukturat e partis. Doja, është ndarë dhe është për qarë për këtë çështje. Do t'jen strukturat e partis, jo tamam për atë. Vetëm për këtë. Jo, se kush do jetë kandidati përkryeminist, është për qarë për këtë. Sali Berishën pra. Po. Pra, po themi Sali Berisha, nuk është më Sali Berisha i 2005, Sali Berisha non grata për momentin. Unë do të bëj, qëndrimi që do të mbaj unë, do t'jetë gjithmonë qëndrimi, si që unë e bëj vlerësimin, në pa pasur domenin e vërtetës, që është interesi më i mirë i demokratëve. Kur të bëj vlerësimin strukturat e partiz, do t'jap vlerësimin tim në raport me këtë çështje. Kam patur edhe një vlerësim, si që mendoja unë kush ishte më i mira për PD-n, pra kam menduar që më i mira për PD-n, dhe mendoj ende, më e mira për PD-n do t'ishte një leadership i ri brënda partiz demokratike, mirë po mendimi më shpakic në partidhe. Unë jam i detyruar të respektoj vullnetin e shumicës, duke patur lirin, dhe kjo është një gjë që duhet vlerësohet nga se cili prenesh, duke patur lirin për ta thënë edhe me zët lartë, edhe në publik, mendimin tim. Jo shumë parti politike, jo në Shqipëri, që se ka askush, po asë në botë, nuk ndodh që kryetari i partisë dhe kryetari i grupit parlamentar të kenë një mendim të ndryshëm dhe të kenë lirinë dhe pavarësi nga njëri tjetri ta thonë këtë mendim edhe në publik. Kjo tregon nivel të lartë demokracie brenda forcës tonë politike që do duhet të vlerësohet. Politika është edhe karrierë me të gjitha. Tani ky grup i deputetëve që ka qenë gjithmonë pas teje në këtë bashkim të PD-s pranon të gjitha oficet që janë ndarë atje apo do kërkojnë do kërkoni dhe ju poste brenda PD-s? Nuk kemi diskutuar për poste, sigurisht se cili po themi mendim brenda partisë demokratike do duhet jetë i përfaqësuar, por nuk kemi hyrë anti më beson në detaje të tilla, sepse interesi i gjithëve ka qenë fillimisht ne do duhet bëjmë më të mirën për partinë demokratike. Betejën që un kam bërë në PD nuk e kam bërë për poste. Se për poste, unë isha sekretar i përgjithshëm, nëse do të bëja, isha sekretar i përgjithshëm. Tjeni të sigur që isha dhe besoj bijem dakord njeriu më i afërt i Lulzim Bashës, pra po të luftoja për karrigen time të deputetit, kisha qëndruar aty në qetësi, pa asnjë bër asnjë lloj beteje dhe e kisha marr i dyti pas Lulzim Bashës mandatin e deputetit, por nuk jam në politikë për këtë. Pyetja është më e thjeshtë. Pra kur thon në diversitet, grupi që ti përfaqëson, do jeni si grup për të ushqyer me PD-n apo për ato që mendoni, për ato që deklaroni, do jeni ndoshta dhe fraksion brenda PD-s? Nuk kemi diskutuar për fraksion dhe nuk do të jemi fraksion për një arsye. Por se më shkruajnë në një minutë tela. Shumë se tela këtë po ngacmon, po më shkruajnë tani. Dhe më shkruaj njës menxur më burë, më thonë, ore për çfarë keni biseduar jo dherë tani? Se ju tani vetëm bëtë të mitingun e gjitha, po vetë një vitë më do veni në zgjedhje. Jo, s'kemi t'i skasin qëndrim, se kjo është një gjithë shumë e çuditshme. Mirë, okej, thuaj ati njëri të mençur të presi se do i përgjigjem, po do i përgjigjem një randit, edhe në respekt. Po zotri, po jo po të shpresoj. Po ne jemi tani. Por s'po i përgjigjet asnjëri. Po ne jemi duke bër debat tani ti na hyn në mes të debatit tim. Po unë e bëj debat me drejtori këtë debat. Po dakord, më thua. Po çfarë debati po bën ti tani? Mençur prit pak. Po ti s'po bën asnjë debat. Ju ndërpriteni. Ore ju s'keni bërë asnjë bisedë dhe ti s'ke shtuash. Kjo është shumë e. Kam ç'të them. Po s'ke shtuash. Ti po thua gjëra shumë. Këto gjëra mund viti thot kushdo. Të thresun këtë të Endri Meksin tani që kam këtu, pronarin, të ulet në vendin tënd të thot një datë gjëra që do të ai. Dakor, ndajmë një mendim. Aty poshish, ai hajde. Tu ulu ti, thuaj të po nuk tha këto, ndan të njëjtin mendime. Çto ta zgje? Po ka lajmi mirë. Po mu. Pse shqetësohesh ti nga kjo? Po se do bëjë emisionin unë, po ju. Po, po, pyet pra, më thuaj çfarë don. Ta them në mënyrë Andi po bën një metaforike. Unë po i përgjigj. Metaforike ju çani barkun po deshët, siç e keni nisur. Po se, unë do bëjtë emisionin dhe se ti s'po thua zjelë, dhe. A kupton tani, ky po të pyet. Kuptova dhe kushta ka dërguar së mësën se ti... Njeri u imo redaktori, redaktori. E, kuptova unë kushta ka dërguar. Dhe thot po ra emisionit. Dakord. Ti s'po thua zjelë. Dakord. Pra nuk kemi diskutuar dhe nuk do t'jemi fraksion për një arsye të thjesht, e pare sepse nuk ka një tradit brënda partive politike në Shqipëri lidhur me fraksionet dhe rregulla mbi fraksionet dhe mënyrën e funksionimit brenda partisë do të merreshin ajsa çka kemi ne deri në zgjedhjet e ardhshme. Dhe kjo do të ishte në dëm
të partisë, por pa dyshim do të respektojmë njëri tjetrin dhe secili me mendim ndryshe brenda partisë do të jetë edhe i përfaqësuar, qoftë në strukturat e partisë, duke qenë pjesë e këtij statutit ku po bashkohesh. Po, e ka kundërshtuar, e ka fraksionin ky statut. Ka një rregull, ka një rregull të përgjithshëm, nuk ka rregulla detajuara, nuk dihet se si funksionojnë fraksione, pra është një eksperiencë e re, e panjohur, tek e cila do të hynin për herë të parë dhe do të merrte më shumë kohë se sa na duhet për të forcuar i mitingut mbaroi, pra ndodhi po, për të forcuar Partinë Demokratike. Nesër fillon jeta normale e PD-s, por këto gjëra duhen sqaruar. Nesër ne vazhdojmë takimet në terren, ky është fokusi on këtë moment. Të jemi aty ku janë qytetarët, bëjmë atë që tani eritanit, fitojmë mendjen dhe zemrat e tyre dhe të lëmë debatin se çfarë posti do ketë Gazbardi në PD apo se çfarë posti do ketë dikush tjetër, sepse betejë atyre, betejë atyre njerëzve në shesh nuk është bërë për të siguruar Gazbardit apo dikujt tjetër post. Është bërë për të larguar Edi Ramën dhe do të bëjmë gjithçka për të larguar Edi Ramën. Alternativa Edi Ramës në këtë histori, për këtë jemi duke punuar, pa se ju di mërzitet se jo, unë mërzitem se ore ka një disa muaj këtu që po audienca do duhet më japi më shumë kohë, jo se nuk dua të përgjigjem, por nuk kemi hyrë në këtë diskutim. Se s'ka thënë gjë ai, lart. Ti po më diskuton në balkon. Ai balkonit s'ka thënë gjë ai balkonit. E di që unë nuk fosfoli balkonit, u atë sfrerë njëri. E di që unë nuk funksionoj ashtu. Nuk po të them unë, s'kam, nuk e kam me ty mos zotrit. Batut, sepse nuk funksionoj ashtu. Ideja është që bashkimi jon ka vetëm një javë që ka ndodhur, e gjithë energjia për një javë ka qenë tek organizimi i protestës. Tani do të nisim vitalizimin e partisë, ngritjen e Partisë Demokratike, ekipin alternativën. Do bëhemi gati për zgjedhje. Dhe kur të jemi në ato kushte, ti je i sigurt unë jam shmangur ndonjëherë, do vinë këtë studio dhe do i përgjigjem çdo pyetje që ju do keni në raport me këtë çështje. E di që është shumë e rëndësishme, por do duhet kuptosh që ka vetëm një javë që ka ndodhur bashkimi brenda Partisë Demokratike.